Podstar. Se drite di turist, prepara do të meqoj. E vogël për një kokë të malë. E vogël. E shpëtova kokën. Shpëtova kokën, po kam keqë bythën. Tani nuk ma qajnë me bëthën. O, usta! E, qërë do? Të kujtë janë këto? Të mi janë, dion. Faleminderit shumë. Ska, gjo. Më duke se më ka vjetë i budalë. Në marë, në gjo, budalë e? Na! Asë më kezë vjetë në gjo. Se qafë shakalem... Ma ka vjell, pa përcitare, përcitare, pa nuk e pun tjetër, për, nuk e pun, jako, jako për thona. Një gjare budale! Un budal? Një gjare, nuk e kërë, një gjare, jo, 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 jo me gur, jo, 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 jo me gur, Hame! Po të vret, po të vret, Hame, qi, qi! I nëmë e zesë, që të më hapë kaptin. Qërë budalë, ma. Budalë dhe muna. Jo kë, që punë e për këtë budalën. Hey.
Un ambaru sta. Un no? Urdro. Dize me veglen e frengut. Kadale, kadale. Jo me zemrën. Fal. Ulu më thotë ti. Shona. Hajde. Ulla. I me po. Tu rrit nera. Avash. Kje. Nize, nize të hankët e narës. Falem dhe, pa unë nuk e pije. Se pije? Ja. Po pse ma lukur nuk ha mutë lëllë? Po, e ti si është puna? Kur no? Unë e mbaj këtë mutë, që to e pa tyre që e pi këtë mutë. Shë, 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 shë. Me dhe mek, me të futme, he? Jo, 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 jo. Kje pa atyre. Po gjithë me të futme e konsotere. Si të menshmit. Si budalejn ku t'gjin t'a fuzin e... Po... Nise mo... Pse kjo arzot një jote? Un ka marrë për të blerë. Qare? Për të blerë? Po ti foli më lalë. Po ti foli më lalë. Ja ke lala, ti tregu lala t'gjitha. Ja me lalën. Ja. Ja. Ne. Kjo o për grosh. Për fasule i femine. Pa pra mo. Kjo o tav dhe. Qaj? Tav dhe. Tav me o dhi? Kjo o sa plake për dhal. Për dhal? Eh. Usta po kjo qaj është kjo? Në gjo ljallin. Ha, urdo. Del ne i pare tepër? Po. Tap, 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 e fut këtu mrena. A... Kur mushet kjo, pim, e thy, bosh milioner. Ike drej, ike. Pa... Ike të varë drej, ike. E di që e ustaj mire, qatë se syri të baka kema ty. Urna? Jo, qatë se syri të baka dora. E pra mo, jashtu, përpikme. Si mas të katit, një gjo, kom tjera unë. Urdo. Kom tjera, së dush, këni më tonë. Pa, a shkojmë atanë. Ja me lërë. Tava të jetë mira, usta. Qene, katruvja. Mirë, katruvja, mirë. Ti që e ma ujtina jo. Akull, e? Qe pyt me. Si të del? Me cikletë më më del. Qe? Ava, që nga ty mos. E shef këtë plunin e? E, jo. Ta ta po zorën e të rashtë. Tër! He? Shke më lëllë. U keq kuptuam. U tha si del me pare. A, mere qa. Pa jo, nuk dalë. E pa mi shikjo. Pa na mëtën e. Kush mëtje? Tatimet e. A, tatimet. Tatimet e vjetë tatimori. Tek, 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 pare të. Kja, sa më kujtojnë tatimet se që më bëti lëmë shkëto. Më këtu më kërmas. E shikleta, e shikleta. E shikleta, më dhe kom tatimet. Duhet me e kalu mi do për aki, për hera. Me qa? Për aki, po. Vajta pinda i kup. Ja, me lalin. Ullo më, dhëtë. Se ke gjithë të samartë, martë, martë, martë. E kom për ropë sa glonë dhe unë. Mirë me nga. Ullo. Qe? E, qa këto krishme? Kam friko në? Nuk jom krisma për të bërë ropë këto, jom për kjef. A, për kjef? Më bërë të në zonin. A, për t'i folin, në të në të në. A, po me grune, shtatë zoni. Mese merda. Ja, mese të të në qikon. A, të ndi. E, kujtese? A, dhe raki, a, dhe. Ka jep në qarqë këtë kjo? Sa kam piru raki, e ku pjesule. Oh, qaraki paske nëzire, yll, yll, fare. A nuk është të kjo, jo, si vjeson artistat fare. Qar artist është me jo, qar artist. E në kur bëjni jo një akshu artistike, i qarë e kotë për kjef, sa për kjefin tem. Ore, urna. Të të themi lafun, mërzit e shti? Jo, ore, dy. Në shtu, afron që? Do më bësh një gje mua për kjefin tem dhe për kjefin tim? Që i thua? Dale, prika jeti,
Pri Cavaje a pri Elbasoni. Unë s'jam as në Cavaje, as në Elbasoni. Unë jam nga Mizeqeja, djem papa djem të Liranas. E morave... Ashtë. E qërë e ushte e gjoja që do me ta bëndë? Lale. Ku të dhe mëre? A të dhe më në gjojë? Jo, jo. Ku të dhe më? Nuk më dhe pas gje. Po qërë kështë gja? Do më bësh nenën mua dhe. Qërë? Nenën, do më bësh? Nënën tate? Po timin e timin kujtë botës e. Do më bësh apës do më bësh nenën. Vavaj, bona kaqë. Nuk më ka thonë njëri me mbo nënën. O për qarë, të dhjem që poqën që ke bërë. O për qarë, do u i gomari, o gomar. O për qarë. Mire, ka që shumë të pas ka mërzit nëna e. Orë do ma besh, një në tje po t'ja fut vites bamun e t'shkoj sa teme. Kadale, kadale, që nuk po burë këshu, maje vetëne, maje vetëne. Një gjo, me sikletë më dhe kome në u, po t'u t'patu qa, se që më lukë t'u përmrej një gjo, fëp, ma jepë. E shikone thashën, kur bërë një në televize? Qofte bome. U të kyqirë, u të bevqare, u vla ime, u nena ime, u shpirt ime. Jo të të putur, jo të të putur, aman. Putur, aman. O vla ime, o vla ime, o të kyqirë. Amane, amane, se në bone gjithë jarge, bep. Që pa të rritje. E situata, si do ma beshe, po jo. Dakor. E lëmë. Ma bjerë nënën këtu, tak fak e bo lala. Po se kam nënën, no? Se ke nënën, se kam. Se ke? E kam nënën, po se kam këtu e kam në Stambol, në Turqi. Stambol e? Ati e kam. E si ta boj nënën, no? Unë këtu e jo honëm Stambol. Po kërë tap këtë puta. O për qërë të përsa nënën, me këtë faqen që ke bërë. Budal, në thyu në e ka truve në budala. O, të pakuaj u, pa,